Mënyra se si i deponojnë këto dërheqjet më qon mallin e atyne veprimeve, do të thotë kur njeriu nuk ka çfarë të bëjë, lum derën. Edhe Ali Ahmetin duket që i bën këto veprime, do të thotë për të shpëtuar vetveten nga mos arritja e objektivave të shqiptarëve të Maqedonisë. Ne edhe sot derisa flasim, do të thotë pjestare të ushtrisë shlirimtare, kombëtare, nuk kanë arritur që të kenë një status të regulluar në shoqërinë në Maqedoni. Falni. Gjuha shqipe. Dakor, mirë, Arsim, mund të derisa të rimarësh veten, dakor. Presim disa çaste, nëse mund të kur ti jesh në rregull, kur të ndihesh mirë, mund të rinisim këtë bisedë së bashku. Gjua shqipe po ashtu okay. Mbetet, do të thotë mbetet e pa rregulluar juridikisht, ndërsa tani do të ndodhë që edhe do të ndodhë që hapet kushtetuta e Maqedonisë, ndërsa... Okej, okay, mirë. Kushtetuta e Maqedonisë dhe shqiptarët nuk do të përfitojnë asgjë, që nën kupton se cilë është ideja që me Greqinë u zgjidh problemi dhe çështja shqiptare mbetet pa zgjidhur, sot hapet me Bullgarinë dhe ne përshëndesim futjen e bullgarëve në kushtetutë për shkak se është bërë një diskriminim bullgarëve, por çështja shqiptare mbetet diskutabile. Okay. Ne një famos pjesë i cili e pengon, do të thotë rritën e shqiptarëve.